Pas dështimit për formimin e qeverisë së re, Lëvizja Vetëvendosje ka filluar mbledhjen e nënshkrimeve për thirrjen e seancës së re. Burime për RTV 21, mirë të konfirmuara brenda Lëvizjes Vetëvendosje, na bëjnë me dije se deputetët e këtij subjekti politik synojnë që t'i mbledhin 40 nënshkrime që janë të domosdoshme për thirrjen e seancës së jashtëzakonshme për formimin e qeverisë së re. Derisa deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje, Mefail Bajqinovci ka reaguar në Facebook duke publikuar një foto me Albin Kurtin me mbishkrimin "Çështje kohe", por deri tani nga Vetëvendosja nuk është konfirmuar asgjë. Familja e veprimtarit Haki Ymeri ka reaguar ashpër pas zhvillimeve të fundit politike në vend, duke akuzuar partitë opozitare se janë bashkuar kundër kryeministrit Albin Kurti dhe votës së lirë të qytetarëve. Në reagimin e tyre thuhet se PDK, LDK, AAK, Nisma dhe Lista Serbe janë bërë një aleancë jugosllave kundër shtetit të Kosovës, ndërsa kritikohen se në emër të shtetit ligjor mbrojnë krimet dhe pasurinë e paligjshme. Familja Ymeri akuzon këto parti se flasin për Kushtetutën e për Kosovën, por punojnë për Beogradin, duke shtuar se ka marrë fund koha e pazareve për Kosovën. Në vijim shkrimi i plotë. Miq, ndodhi ajo që pritej. PDK, LDK, AAK, Nisma dhe Lista Serbe më në fund u bashkuan edhe në Kuvend. Të gjithë kundër një armiku të përbashkët Albin Kurtit dhe votës së lirë të shqiptarëve. Opozita shqiptare është bërë një me Listën Serbe për ta luftuar Kosovën. Kjo është një aleancë tipike jugosllave, një bashkim vëllazëror politik kundër shtetit të Kosovës në emër të shtetit ligjor. Ata mbrojnë çdo gjë përveç shtetit të Kosovës, mbrojnë krimet, pasurinë e paligjshme dhe vetveten nga drejtësia, në emër të unitetit janë bashkuar kundër unitetit tonë. Në emër të paqes, mbjellin krizë, në emër të patriotizmit bashkohen me armikun kundër vëllezërve të vet, kundër sovranitetit dhe integritetit territorial të Kosovës, në emër të padrejtësive luftojnë drejtësinë, në emër të luftës, zhvatin shtetin me dhjetra metoda përfshirë edhe përmes veteranëve të rremë. Për një gjë nuk na sqarojnë, pse shtiren pro Amerikës dhe nuk tregojnë pse janë në listën e zezë amerikane. Aty gjenden dhe partnerët e tyre serbë të koalicionit, janë bërë mbrojtës të interesave të huaja, përfitues të luftës dhe të paqes, patriotë të rremë, kritikën e kanë shndërruar në propagandë, në linçim, në luftë kundër votës së sovranit, duke harruar se sovrani nuk i do më. Flasin për shtet, por nuk e durojnë dot shtetin, flasin për kushtetutë, por e lexojnë vetëm kur u konvenon, flasin për Kosovë, por punojnë për Beogradin, prandaj ne e themi qartë dhe pa mëdyshje, Kosova nuk ndahet, Kosova nuk jepet, ka marrë fund koha e pazareve, mbyllet reagimi në rrjetet sociale i familjes Ymeri.